Ua, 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 kë kemi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Si je Eloni? Mirë, faleminderit. Si ishte rruga? Shumë e mirë. Erdhët kur keni ardhur nga Shqipëria? Sot, sot kemi ardhur. Unë në qoftë se të kujtohem, kemi udhëtu bashkë edhe me një taksi, do ta vëj publikisht. Jeni për herë të parë? Po, në, për herë të parë jam në Zhurma Show. Atëherë shpresoj që, jo, së pari duhet të pyes kush u përkujdes për look-un. Për veshjen është firma Fashion Sassofono dhe për look-un është Salloni Dukas Tiranë. Faleminderit shumë, shpresoj t'ia kaloni bukur. Faleminderit shumë dhe juve. Vetëm edhe një çmim na ndan nga tri çmimet kryesore. E për ta ndarë këtë çmim, kujt më shumë i ka hije se Selami Kolonjës. Faleminderit shumë, surprizë nuk e dija. Nëse ka nominime, t'i ndjekim nominimet. Çmimi popullore. Atëherë çmimi popullore i ndahet artistes që gjithmonë reflekton dashuri edhe paqe. Artiola Toska. Jam e re mor çuno, do ta pyes nonën, zemrën do ta fal, bashkoje me tanën. Jam e re mor çuno, do ta pyes nonën. Ju faleminderit dhe më vjen mirë që ju pash gjithë kolegët, në veçanti zonjën e bukur, këngëtaren e mrekullueshme, zonjën Shahindere, që është mikesha e zemrës sime. Dhe në fakt këtë çmim ka vite që unë e pres, në fakt jo vetëm këtë çmim, po vlerësim nga disa edicione muzikore dhe disa media në Kosovë dhe më vjen mirë që për herë të parë Ziko TV më vlerësoi me këtë çmim. Faleminderit, faleminderit nga zemra.